E jo, përshëndetje tërve, mi se keni vitin të re në kanalin tonë dhe mi se keni ardhur në vitin të re me FC Mobile. E di, bro, përsëri kam kohë pa për video, por nuk kam, bro, shumë kohë, si që kam thënë dhe për gjithmonë, por nuk kemi shumë kohë, bro, të flasim për kemi kohë, s'kemi kohë, jemi gjallë, jemi vdek mos. Nëse, bro, ju thoja që gjithë ju falenderoj shumë në fillim, gjë, pa ju gjithë thoshe që ju falenderoj shumë për një pizza subscriber, bro, për që të më thënë 1300 suba. Edhe shkojmë për më tej, bro, jemi 700 subscriber like, 2000, 2K do me thënë, jemi gati gati shumë afër, nuk mund të them, por 700 suba, bro, unë gati gati 700 isha shumë larg për t'i bërë kur isha për 1K. Kështu që të gjitha të bëni like, subscribe edhe ta bëni like të videon, sepse është edhe unë, bro, jam çmendur në ato që ka ndodhur. Pse? Në FC Mobile, bro, kanë dalë tërë këto evente. Le t'i shikojmë tani. Në fillim është Lunar New Year 2026. Ramadani, Ramazani do me thënë si muaj, Ginga Draft e re, Honorable Mentions, to kanë qenë. Edhe, bro, doja ta para se të filloja videon, doja të hapja një pako të Ramadanit, të Ramazanit. A jeni gati, bro, për ta hapur të pako? Nuk e di në qoftë se qëllon një gjë mirë, por doja sa për video. Bëni like, bro, para se të hap të pako, like e keni bërë gjithë para dhe tani pe hapim, pamë. Nuk e di për se ça do mbjeri, por është apo leshtë të surit, bro. Mateo Osmane, what? What, sa që ka kjo eventi, bro? Ramazanit është kjo eventi se, po, nuk e di. What the fuck? Nejse. Edhe, bro, nuk e keni iden tek eventi Lunar New Year, ju që gjithë gati gati, por ju thot gjithë, a jeni gati të shikoni se sa lojtarësh më kanë rënë? Nuk jena ish wow, bro, por shikoni. Pedri, bro. Më ka qëlluar Pedri 115 dhe është super lojtar, bro, tani këtë nuk di çfarë të bëj. Se ky rrit më dhe nuk ju let fare për tani ta heq kajtin, edhe të mbaj Pedrin apo thjesht mos të bëj asnjë ndryshim, ta lë kështu, ta heq Pedrin. Edhe më ka rënë njeriu tillë se piça ka Tillmani, bro, 115 gjithashtu. Edhe ky i njëjtë 215 sa në 3 pako, sepse më ka qëlluar prap Tillmani. Edhe më Alonso. Ja kam zjetën. Edhe, bro, mos ja vini re këtij Savinhos, bro, që kam marrë, kam lërë W se sa për qef e bëj, bro, se si jam shumë tani u ja për në tua se kam në plan, bro, për ju se se dini e keni me week del edhe Kunde RB, edhe se kam shumë problem ta lë kështu. Ja, shikoni, bro, shikoni gjithë Kunde 2, edhe puna është që javën tjetër me kismet e marr Kunden, se nuk e di si do jem, po këtë të parën e bëra week njëshin. Week dyshin gjithë më duket sikur flas për sharsa dhe bro, pa më vinë. Edhe week dyshin sa i marrova tani, kështu që Kunde, bro, më prit shyqyr. A jeni gëzuar, bro? A jeni gëzuar të tërë që do marr një RB pas një kohë të gjatë? Edhe te ky eventi këtu, ja këto ndeshjet këtu, pastaj nuk e di, do dalim me week dhe kemi Kukurela, Mark Guehi, që nuk ja vlen për mua. Për juve që ja vlen, bro, nuk e di këtë merrni, po Guehi më duket lojtari çmendur për të mbrojt me 5-5, më thënë, nuk ka weak foot, do me thënë, jemi të dyja këmbët godet. Edhe pse ka 62 shooting, por është CB, bro, normal, çfarë presim? Edhe sa për informacion, bro, e kemi çuar edhe FC Champion në manager mode, e çova dje. FC Champion, bro, jam FC Champion në një gjë, vetëm një gjë na mungon tani, bro. Ti çojmë të gjitha përveç manager mode me 10 ylla, bro. Një, kjo, bro, e çojmë gati gati të 7 ylla jemi, por head to headin jemi larg sepse jemi me 4 ylla. Edhe doja t'ju thoja tani për një like, subscribe të videon, edhe kemi për të rikthyer me video shumë fort. Tani kam bërë edhe një video me Roblox, por do t'ju bëj një pyetje në këtë video, bro, të më komentoni poshtë me çfarë loje doni ta bëni, me Escape Tsunami, Escape Lava for Brainrots, më duket është një me Love, Brick dhe Lucky Block, çfarë loje është një ato të cilat doni të luaj? Më komentoni në komente, më ndihmoni, bro, se me Roblox jam bërë lëmsh. Edhe okay, gjeti oponentin ton, like, subscribe, bro, edhe le të shihni këtë video. Shoh se çfarë lojtari është. Okay, nuk që nga dash i fort. Okay, ata ku më ka rënë, bro, por sa vion po e maj për qef si që thash. Se kur të marr kunden ta çoj max, sepse kam bërë 1400 transfer points. E që me të kuqe sa ta marr, pastaj i çoj Neton, do më duhet ta heq Neton bashkë me David Jajen, sepse janë që kanë ndjeqa, ta bie ekipin 115, 100, ta bie ekipin një shqipe 115 plus, do me thënë. Se me 100 ta, bro, me ta 114 sa nuk shkon. Okej, bro, prit se 2 sekonda, okej, shyqyr. Se është telefoni nga Karim Kimi, bro, okej, Rooney, ka statuar loja aty me Pirlo, Riise, Eden Hazard. Mape, bro, Mape, ai që më qëlloi në pako atere. A, Nesa, a, Nesa, bro, Nesa shumë shumë i fort. Bro, 115 atë TOTY-t, disa, unë ju them, bro, t'i merrni, në që se ju kanë qëlluar në pako, sepse Rafinha 1 115 është blind. Nesta 2 është blind. Ah, gol, ah, fuck, bro, kam portieri shumë të dobët. Portieri im nuk bën, o, bro. Nuk bën portieri. Pa, i bro, se të mundohemi bënimi këtu për të rritur yllat o ekipi, jo për ta, jo për t'i ulur. Po jo, nuk i ky Pajzao është i fort, është i fort për e dia. Savinho. Që njërë Savinho se si është bro, se e osha fare do los me Neton po është kot. Savinho, okej. Okej, bro, goditjen e parë e bëri, por nuk e di, bro, pse kam kaq keq mbrojtjen, po mri shumë të shpërndar, o Puyol për i RB, o Puj. Nejse, o Puyol. Dita që do ikësh ti nga ekipi, do jetë dita më e lumtur e jetës time, ha. Shysh zoti do të jesh. Ma kanë nxirë për ju që e dini që më keni parë. Kam tre ato kohë me Puyolin s'po mishet. Savinho, çfarë driblimi, bro. Nxirë portieri, na bën pressure, por e godasi im. Bosh. Kajt, bravo. E lan portierin të shtangur për një moment as nuk të lidhi, shikojeni, bro. Jo se po e si do mërzit ky oponenti. I rash me weak footin se e ka keq fare ai Savinho, e ka tre, por s'ka problem. 1-1 barazim situatën, ndeshjen shumë shpejt. Nuk do ta lëm kurse të fitoj. Okej, nuk e di si çfarë pati ka fuja dhe të fusha me shi. Owen. Puyol, okej, e mbylli bukur, po normal Puyoli një e 10, nuk është se e rregullon 100% muhabetin. Cancelo, Puyol, okej, Puyoli 10, bro, sa kot. O sa po më ngre nervat ky Puyoli për zotin. Ec Savinho, ec bolo, ec. Iku Savinho. Iku, i. Hop. Bro, për ju që se dini, ky ka 196 pace, ka dhe më shumë se Pedro Netua. Hadi bro, po i lëm një shans Pedri Gonzalez, ani Pedri. Nuk është se një lojtar që e dua se si fan si Real Madridit që jam, nuk e preferoj, por nuk ka problem, nuk ka problem. E je nuk ka problem, bro. Sepse lojtari është lojtar, jemi në FIFA. Plus nuk është se të ta mbaj. Dhe këto të Luna New Year që kishin dalë bro që më në këto lart për të bërë ca ndeshje ca do të bëj, i kam bërë të tëra, domethënë vetëm po pres ditët të bëj join, i kam lënë shumë shumë FIFA bro. Jo si vjen e kaluar që po ju thosha kam lënë, kam lënë s'po e los fare. Më është bërë akaunti tripluar, e kam los bro këtë javë i kam nxjerrë jetën dhe jam rikthyer më fort se kur. Ah bro, X e po ja dhjes kësaj hell to hellit, nuk ja vlen ky hell to hell fliku më për ta bërë spam. Do los bro siç duhet të los tani. Okej bro, Pujoli bro kur kalon një mbrojtës në anë të Pujolit është e vdekur që ta kaloj. Ka shans ta bllokoj Pujoli. Një herë në 300 vjet pas të ndodhi bllokimi. Hajde kajt. Hajde Savinho s'mi që doli. Savinho të Mapea. Mapea të Savinho, qa kombinime Savinho, goditja. E pritja Alisoni ber nënën. E sajnat po më vinë. Ishte 100% gol, o bro, po qa ti bësh që e nxori portierin dhe e kapi muti. Jo, bro, nuk kam mbrojtësa. I duhet të iki gjithmonë një sulmues ose një mesfushor im RB, bro, se me këtë mut Puyol nuk kam qa të bëj. Hazard. Nuk po kapi topo vlla ky mut Puyol. Shi qa bën kajti? Savinho, Mape, Savinho, ah bravo. Savinho goditja gol. A ju thasha bro që Savinho është super lojtar pra ne po e mbaj. Sa do me thënë sa të marrë kontent që të rritet të vrija pastaj po e mbaj Savinho të los sepse është i fortë. Kësi loje bro, por duhet ta mbajmë të rezultat, do me thënë të na bi gol të marrim 5 yllat shpejt e shpejt, i marrim yllat, i marrim. Po me sa po shohim bro, më duket se e dhjem. Ah bravo, ah bravo Nesta. Ky është lojtar apo jo si muti Pujolit. Ah Pedri, et. Lojtarin e Barcelonës të. Falni bro, kush është me Barçën, por me shaka po e them. Ja Bellinghami ky. A ky merr një mësim. Mos, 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 mos. Ishe mutin. Ah, bravo. Nxjerr para te Kylian Mbappé. Mbappé, ah, bro, nuk ka shanse kapësh. Ah, edhe GG bro, ndeshje e parë, fitore e parë, një kthim loje, ishte ndeshje shumë e bukur se i kthyem lojën. Nga 0-1 2-1 për t'ja ktheni me patjetër sepse ishte edhe i dobët kundërshtari. Por gabimi i mbrojtjes i portierit ishte gabimi në fakt, me thënë drejtën dhe por gjithsesi nuk ka rëndësi kujt ishte gabimi thjesht e fituam, nuk është se e dhjem lojën, do me thënë 2-1 për ne. Doli fare kjo, okej, GG, ja kthimi lojës Savinho kajt. Keti pas ta bërë gol, okej, GG. Me 5 ylla FC Champion bro, GG's. Hajde bro, dhe 5 ylla të tjerë dhe 3 ylla aty ta çojmë edhe 2 ylla të marrim gemsat. A, bro, po më vini natë dhe një ndeshje tjetër, bro, po më vini natë që s'më ra një gjë e mirë te Ramadani. Thjesht për mua pakot më të mira për momentin janë te Luna New Year e Ginga dhe te Honorable Mentions, kaq. Ok, Rafinha, ke kam probleme tani, po. Ky ka Rafinha LW dhe imagjinoni të ketë Rafinha u TOTY, çfarë kuku mund të haj Pujoli. Dhe është më mirë. Të është një RB tjetër, bro. Që të këtë të TOTY-t mi kontrolli. Po që s'ka shans. Prisni të shkojmë, bro, prisni. Ah, pas atë aniversarit. Ok, bro, gjë e mirë është se janë të njëjti event si, ok, respekte për të. Janë të njëjti event bashkë me Pujolin dhe janë e njëjta AVR, e njëjti rank, i njëjti tren, janë kopje, janë kopje fix. Por puna është se Pujoli është kot. Nëse bro, se Pujoli në fakt dhe pozicionin e tij e ka, ah, bravo. He, bismillah. Se pozicionin e tij e ka CB, se ka RB, po edhe RB-ri shumë kollaj. Uhuhu, Militao, bro. Ata kisha kaluar dhe kisha bërë një super nutmeg, di si do kishin plasur. Po, bëri slide, bro. Sikur ta dini që do bja hell to hell, bro. Ka bravo, sa vjen me pas. Hajde kajt. Ma Ma pen pas pas oh offside vaja. Oh jo, jo, Hazard, ah bravo, ja dha shumë sigurt. Uuuu, çfarë afishate. I nxiu jetën Hazardi. I bëri ekstremin, hëngri një se pisha ka. Dori sumën. Nëse se pisha ka bërë pisha ka. McAllister, thjesht bro nuk duhet të humbas, për zotin nuk duhet të humbas. Ky ishte i fort. Oh, bravo, ah, rosh. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Ma pe bjeri, ma pe. O, e kapi Chevalieri qerosi i motit. Pu, di sharas. Ishte 100% gol, ma pe si e humbe. Bu, bom, bravo, Nesta. Ah, super mbrojtës bre bro, super mbrojtës, super gol. Me 6 ylla për momentin e duhet ta mbajmë të ritëm, duhet ta mbajmë të ritëm bro. A doni për të bëj video me FIFA si road, do me thënë, ta bëj si derisa të vete me 10 ylla të bëj pjesë pjesë, të bëj pjesë e parë për 10 ylla, pjesë e dytë, e jo, jo të bëj bajat bro, vetëm me kapi o portieri, i dhje urasën fut portieri brenda, o sa portier të mirë që kam. Ta bëj si me parte, do me thënë. Do me thënë, jo që të uj, preu kokën, o, s'po, s'po përdohet fjalin se po ndodhin çdo gjë që çdo gjë mahnice. Okej. Ti po ju thua, oh, vlla, po më litë me fjalin. Oh. Dhe një herë ndodhi se ndodhi ta bëj me episode, do me thënë sa të iki dhe jo vetëm episode që të bëhet bajat me video të tape një pak në një ndeshje me një shok. Gjë të tilla. Ma pe, paso tu se do dali para. O ma pe, o ma pe, çfarë po bën? O? A jeni në rregull? Nuk e di, ndoshta bra, unë gabim që dhash ashtu po. Po jo la, bravo. Kjo, kjo gjë foul. Penalti, jo, e, e ka gol bro shumë afër. Shumë afër bro, se s'kam portier unë. Si se fara falla, refer muti. Pu, sajn, natë po më vinë për zotin e madh. Varja bro, varja. Portieri im duhet të zhduket më para se Pujoli. Pujoli njerëz do iki se prit bë të pres një mos them do zhduket, do zhduket se kush e di çfarë del te week 3 për kundë na e nisi e nisi shumë fort, e nisi fort. U turbua shoku. Oh, vlla po pasoj çik shpejt. Hajde. Ha, ma pe ik, ndizi motorat, bravo. Full finesse, golasu, nuk e ndal dot kush. I shpesi ma pes janë për fanse, mos. Super gol, bro, 2-1, përsëri në avantazh. Jo, shumë ndeshje të forta tonë duhet. Prap 2-1, por duhet ta mbajmë këtë rezultat. Futi Sakën apo Sakën kishte. Nuk e di Sakën kishte. Doli, doli, e, jo, doli, jo. Po, doli, jo, di sharasën. Au arbitro legeni moti. Shi jo bro, mi ka bërë të dy golat kot një herë faulli si sy edhe një herë që topi kish dal jashtë. Pa lidhje o bro, pa lidhje. Të dy golat i ka me arbitër legeni. Hiko bro. Sa po masaron kjo FIFA kur po e bën kështu punën, doli ja. Shy më dha mua, të thash. Do bënte në një budallëk, thash. Ma pe! E mërë ma pe? Oh, vlla, këtu ma pja nuk e di qa. Po paso, vlla, paso! Po, po joli s'është fare një, iku gol, iku. Ja, po qa, po. Bravo, Rise! Brojtja ime është torollake, bro, i tërë faj është i ma pes njerë. Ma pe ka të tërë fajnë, bro, që s'pason. Një shtyp të shqitër atë nuk bëhet pasi. Ja, bro, iku fare ndeshja, i kisha të garantuar fitore. Gabrieli, vje uratën, hajde më Gabrieli, ne shqyri është. Qa? Qa motin? Jo, bro, bo me to zëndësime, se nga sarave. Kujtja, ja, pajtë Savinho, Savinho s'po bën asgjë pa hajde. Kap topin pak, bravo. Oh, bravo, ec, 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 bro, ec, me ma pes me kok. Ec, boli, ec. Apo ti bje që tu drejt për drejt. I se i bje. Bravo! Bravo, Savinho, super gol, bro. Super, çdo ndeshje gol, bro, 3-2. Përsëri në avantazh, bro, por të dy golat e këtij janë të pandershëm, bro, të ishim 3-0, për çfarë ti bësh. Idhu bravo, bllokimi i bukur, hajde ta marrim edhe një fitore tjetër. Oh, to pasat po ma nxin jetën ta. Mos. Bravo portier, mos! Rise! Bravo, 100% gol për bllokuar nga Risja. E dyta herë që Risja po më shpëton, bro. E dyta herë që Risja është duke më shpëtuar bythën e ekipit. Hë ma pe, hë ma pe, hë ma pe. A, bosh. Iku bë. GG. Ja hapëm fare bro mbrojtjen e shpartalluam. Ja jemi rikthyer shumë fort me FIFA bro, u bën e kryer nervoz 100%. Nëse bro, dy golat i ke qyl bro me thënë drejtën se të paktën topi doli një herë. Nëse shqipe, uroj të këtë pëlqyer kjo super video. 4-2 e shpatalluam të edhe pse ishte një lojtar i fort dhe do t'i shikoni këtë video bro se ishte një video shumë e mirë e mirë bro se Pra dhe super ndeshje hapa dhe një pako dhe lojtar të ri që kisha marrë evente të full Ramadan. Luna New Year, week-u tjetër tek Ginga, edhe Honorable Mentions. Kam për gol me Nesën, kjo me Rafinha, Mbappé, Saka, Savinho, Savinho, Man of the match, e merituar shumë, Savinho lojtar shumë i fort, me 6 ylla, rikthehemi shumë fort tani me ndeshjet 4 ylla, 4 fitore duhen këtu, edhe 3 fitore në VS Attack. Këto ishin një të të dhe njerë për po thosha, ja këtë Luna New Year bro. Bëjni dhe ju, kush për shkon të vion, bëjni se ja vlen, janë shumë mirë për t'i bërë që ofrën edhe flak të ta marrë. Edhe bro, uroj të këtë pëlqej kjo video, e meriton ta bëni bërë një subscribe dhe një like dhe një falenderoj për 1.3k subscribers. Bëni shumë like këtë video bro se i meriton, pesa drejtën, i meriton se ishte video shumë e bukur. Uroj të këtë pëlqyer. Vazhdoni sa më mirë bro që të gjithë. Një shikim të këndshëm edhe ju thoja të gjithëve, shihemi në videon e radhës. Peace out.